Agjencitë e zbatimit të ligjit që kanë detyrën për të garantuar sigurinë gjatë ceremonisë së inaugurimit të presidentit të zgjedhur Biden më 20 janar janë të vendosura të mos lejojnë përsëritje të kaosit dhe dhunës që u regjistruan një javë më parë në Kapitol. 10 mijëra forcat gardës kombëtare nga disa shtete do të vinë në Washington nga fillimi I javës së ardhshme. Kryebashkiakja e Uashingtonit, Muriel Bowser, tha se ceremonia shoqërohet me një numër sfidash që nga pandemia deri tek kërcënimet ekstremiste. People coming to demonstrate peacefully are very Ata që vijnë për të demonstruar në mënyrë paqësore dallojnë nga protestuesit që sulmuan me dhunë Kapitolin. Besoj se do të vërtetohet që protestuesit në Kapitol ishin individ të organizuar dhe të stërvitur. Të martën FBI-a tha se kishte marrë 100.000 video dhe fotografi, si dhe informata dhe ka hapur 160 çështje penale në kuadrin e hetimeve. Jemi shumë të përqendruar në akuzat për sulm ndaj shtetit, po shohim mundësinë për ta trajtuar këtë incident si operacionet madhore kundër terrorizmit që kemi kryer jashtë vendit. Goditja e terrorizmit të brendshëm shoqërohet me sfida unike krahasuar me terrorizmin ndërkombëtar. Born and raised here who enjoy protection. Këtë bësh me shtetas amerikan që kanë një numër mbrojtjesh të ofruara me kushtetutë. Ata e njohin sistemin dhe ligjin dhe e dinë se sa mund bëjnë pa kaluar në aktivitet kriminal. Get over into the criminal side of the activity. Në përgjigje të pyetjes së zërit Amerikës, presidenti I zgjedhur tha se nuk ka frikë të bëj betimin para Kapitolit, siç është tradita e inaugurimit. I think it's critically important that there be a real serious focus. Por mendoj se është shumë e rëndësishme që të përqendrohemi seriozisht tek ata individ të cilët u angazhuan në akte sulmi ndaj shtetit, që kërcënuan jetët e të tjerëve, përdhosën pronën publike, shkaktuan dëme të mëdha, ata duhen mbajtur përgjegjës. Për javë me radhë, autoritetet vëzhguan aktivitetin në platforma digjitale të ekstremistëve të djathtë, të cilët bënin thirrje për sulm në Kapitol më 6 janar. Tani ata e kanë zhvendosur vëmendjen tek individët që kanë plane të organizojnë protesta të dhunshme me rastin e inaugurimit të presidentit të ri.